Publikimi i përgjimeve nga zëri i Amerikës për blerjet e votave në qarkun e Durrësit paralajmëroi një seancë të tensionuar parlamentare ku Lulzim Basha dhe Sali Berisha refuzuan të diskutonin normalisht pa prezencën e kryeministrit, sipas të cilve ai duhet jepte llogari për këtë situatë. Në fjalën hapse, lideri demokrat u shpreh se tashmë vendi ka nevojë për një qeveri kalimtare pa Edi Ramën kryeministër. Ose përmes propozimit opozitës, përmes një qeverie kalimtare dhe jo një qeverie kuklash enigmatike që janë këtu për të justifikuar largimin atyre që do të jenë në burg sipas përgjimeve që janë bërë publike, ose ndryshe këtë sallë mund dhe duhet ta pastrojë ai të cilit kjo sallë i takon popullit shqiptar. Më pas, vet Basha tentoi të pengonte ministren e financave Anila Dena i të fliste në foltore, duke bllokuar seancën për disa minuta. Gjatë 2018-s kanë treguar përgjegjshmëri në menaxhimin e financave të tyre, duke shluar. Me ardhin e kryeministrit, debati degeneroi në një gjuhë të papërshtatshme dhe akuza personale. Ish kryeministri Berisha i bëri një pyetje direkte kryeministrit nëse gruaja e tij ka aksione në një bankë private, por në përgjigje kryeministri ju drejtua me një tjetër pyetje ku aludoi se Berishës i është anuluar viza për në Shtetet e Bashkuara. Ka bashkëshortja jote opsione apo aksione tek Abibank? Përgjigju këtu. Nëse bashkëshortja ime do të ishte aksionere, ti je i sigurt që mua nuk do të më lejonin ta kapërcej me oqeanin. Tani kam unë një pyetje drejtpërdrejt për ty. Sali, ti e kapërcen dot oqeanin me dash? Më pas kryeministri dhe paraardhësi i tij filluan sulmet personale duke përfshirë edhe familjarët. Ti je njëri që e marr me grat, je marr me vajzat, je marr me karavajt, je marr me nipat, je marr me besat. Je marrë me kësë je marrë. Ti e njëri që s'ke kanun, ti e njëri që s'ke kushtetut, ti e njëri që s'ke liqë, ti e njëri që s'ke moral, por ti, gruas time dhe familjes time, i ha ato që s'thuaj. Ti e një copë fundrin që merë shok dhe gratë. Ti e i paftyr që merë gruan e shokut. Ti shken gjdo nërë, gjdo bëharë, bërëhorë. Ti e njëriu. Që s'njef normë morale, ti e njeriu, që s'kmohon djallin tëllë, që ka akuzuar babën për dhunus. Ti, s'bashku me disa rrëfteje, ke fabrikuar një dokument falso, si pas cilit unë kam bërë gjyqë dhe si pas cilit unë kam mohuar atësin e djallit tim. Ti shiko vizën e kuqe që të danë ty nga ana tjetër oqeanit. Ti ka botuar një mërbaze që të manë peng qoftë në dosje djallit. Të manë peng qoftë në dosje gjyqi. Edhe të rritë gjithë në zyrë. Tensioni dhe gjua e papërshtatshme u pasua edhe mes Petrit Vasilit dhe Ulsi Manjas. Oja pusati me na qaj trapin, arja ty, arja ty, surat, ullo, ullo ati me na qaj bëllën bëjk. Ulsi. Duke qëndruar ftoht dhe i distancuar nga ky debat, Lulzim Basha mori fjallën e fundit duke u shprehur se i kapur ngusht kryeministrit, i ka ngelur vetëm kjo mënyrë për të spostuar vëmendjen. Me 16 shkurt, nëse kjo kriz politike nuk përfundon për para, vullneti për gjithshëm i shqiptarve do të shprehet dhe nuk ka forcë të ndalë. Edi Rama do të shkullet nga karrikja kryeministrit. Pas fjalës së Bashës, deputetët opozitarë u larguan nga sala.